pjesë të tretë të bisedës tonë, cila është jo po pak e rëndësishme. Unë kaloj shpesh në Kukës. Kukësi do duhet ishte një qytet i shkëlqyer. E para punës do duhet ishte plot rini një, nuk është. E dyta do duhet me liqen, me mal. Do duhet kishte një turizëm të jashtëzakonshëm, nuk ka, është vend i varfër. Njerëzit shkojnë në Angli pjesërisht. Më kujtohet ambasadori Landsman atëre, është çuditur kur e takoi një çift Kuksi që i tha kam 6 fëmijët e mi në Angli. Ku ndërkohë, ndoshta Landsman i kishte shkuar në Francë vajza për të studiuar, e di. Duhet këtë pasur disa përplasje të realitetit. U duk sikur ishte historia e Kuksit një lloj ngjarje si një vdekje paralajmëruar nga pamja demokratike e situatës. Duke sikur çfarëdo që të bënte ai djali i opozitës, s'ka diskutim. Kështu është apo unë? Vetëm kjo është. Është vetëm kjo. Çfarë do që të bëj? Çfarë do që të bënte? Ai kur nuk e realizonte dot. Pse? Pse? Sepse me 2000 patronazhist që kanë të regjistruar në qarkun e Kuksit, Belinda Balluku, Taulant Balla, kanë shpërnda thas me para një javë rjesht. Absolutisht. Dy mënyra ka. Njëra mënyrë është blerje e votës dhe marrin kartën. Ti shet drejt në votës. Mënyrë e dytë të blend votën. Thot, do shkosh votosh dhe merë kaqë. Dhe këte e ndajnë në proporcion në çdo qendër votimi. Dhe heqin mundësin që aty të ketë një proces të natyrshëm. Kategorikisht s'mund të ketë. Nuk mund të ketë në absolute. Sot kanë një element të pashmangshmërisë së tmerrshme. Jo, me Edi Ramën unë garantoj çdo shqiptar që në absolute zgjedhjes do ketë. Me Edi Ramën nuk do ketë zgjedhje. A kalojmë pak tek Shkodra një minutë bashkë? Vetëm një minutë. Pa tjetër. Me thot një miki imi, po diskutonim këte, që kjo ka kryo mekanizmin e plaçkitjes votë. Me thot, këtë drejtë, thot, edhe rapuna e 6 marsit, thot, 6 mars fituam vetëm Shkodrën. Po e di pse fituam Shkodrën me 6 mars ne? Se bajret ishin në burgë. Kaqë. Bajrët ishin në burg. Kurse ky liroj bajrët. Liroj bajrët nga burgu. Bari bajrin, tenis bajrin. Me radhë, atjetin se Safet bajrin, e Xhori, para ishte në burg me Sajmir Tahirin. I Xhori, e të gjithë këta. I Xhori, dhe ata vunë Shkodrën të rojë, bashkë me Plumgjokën. Plumgjoka si ishte në burë, po ishte kudo, aja ishte dije që ishte njeriu më i afërt, miku më i ngushtë i Edi Ramës. Ai që thot, që shkoft me Zotin, ai që e vrahu. Prositi vrahë, se i thërë pas, qoft me Zotin, ai që u vrahë, po. Këta kriminel, këta vunë Shkodrën të rojë, edhe me para, dhe ne kemi dokumenta, kur të shohë është ti Enver Bajrin, me 6 makinat blinduara, kalon nga një qendër votimi tek një qendër votimi. Do i shfaqim, se këto i kemë marrë me vones pak, se nuk i api njërëzit, e ke parasysh, më thonë. Pra, të tërkun, ka patronazhistët që jep tjertë, kanë mandat nërkomtar arresti, o këto vota, ose të arrestojmë, qojmë atje ku të kërkohesh. Nuk ka zgjedhje me Edi Ramën. Ne do fillojmë tani një debat brëndanesh, një dialog brëndanesh, me digjithë ata, sepse opozita prapë, opozita në 14 maj votoj 600.000 kundër kësaj qeverie. 600.000. Kur Edi Rama nuk i fitoj zgjedhjet? Pse? Sepse vetëm
me zarfin prej 50.000 lekësh dërguar 683.000 pensionistëve, blerje publike vote, në rritin rrogave, a i preku me para, në kundërshtim flagrant me ligjin dhe çdo lloj kriteri, 867.000 votues. Dhe është çështje matematikore pastaj. Matematikore, është... kjo, këta, nuk po them ato që dhanë në dorë, por ato që dhanë në dorë, themu ty sa janë ata. Ka, nuk e di, po dim këte, që partia e politikanit Tom Doshi urrit 240% nga 2021-shi gjerë tani. 240% rezultati. Pra, e për ta mbyllë, bajrët lirohen nga burgu, krimi shtrohet në votë, vota shtrohet në krim, plum gjoka shpallet investitor strategjik, plum gjoka fiton licencën, plum gjoka emron prokurorin, vetingjet i kanë drejtuar në mënyrë të përsëritur, pse s'dalin isi kapçë, pse s'dalin skaj isisis, telefonatat. Do dalin, dhe ne do bëjmë çmos që të publikohen, sidomos të politikanëve. Sidomos të politikanëve. Doktore, kemi mbritur thellësisht në fund, por nuk mund t'jo, mos ja u bëj këtë pyetje në përfundim, dashur televizionistë, se zgjatëm pak intervistën, sepse doktor Berisha do të duhet të ma jepte këtë këndvështrim, raport me ngjarjet shumë interesante, Kosove, me Gonikët pa dyshim. Po doktor, ju po përpiqeni si Parti Demokratike brënda, unë e kuptoj, po një kohë se ishtë kuptoj që ka dhe si korrente të çuditshme, vështirësira, amalgamimi, probleme lartë, nuk e di poshtë, po unë do t'ju bëj juve një pyetje finale, dhe pyetja nuk është se nuk përmban një lloj trishtimi, për hir të vërtetës. Kjo një 2025-a, mos t'ingëllon pak glumi? Jo, e ke drejtë. Në qofë se ne nuk largoj me diramen, të garantoj që edhe 2025 po t'jetë gjallë, a i në pushtet do jetë. Ska diskutim. A i ka kryuë industrin e blerjes masive të votës, ka kryuë makinin e frikës dhe të mërshma më topë. Besoj se i patë në kukës të gjithë punojës administratës si